Krimi dy fish tronditi pas ditën e së premtes fshatin tërvol të Gramshit. 80 vjeçari Xhevit Sinani vrau bashkëshorten e tij, Zeqin e Sinani, dhe më pas të vëllain Shaqir Sinani. Krimi i dy fish ndodhi rreth orës 14:30 në fshatin tërvol të Gramshit. Xhevit Sinani fillimisht vrau gruan e cila ndroi jetë në vend. Më pas ju drejtua banesës së vëllait të tij 500 metra më larg. Në shere si, për a i goditi edhe atë me supat duke lënë të vdekur në vend. 80 vjeçari ka telefonuar djalin të cilit i ka rëfyer krimin e dy fisht. Kryeplaku i fshatit thot se ka mbetur i shokuar dhe se nuk ishte në dieni të motiveve të kësaj ngjarje të rënd. Jam komshi me të ndjerin këtu, edhe dy shumë që shkonin shumë mirë, nuk kishin as probleme, të themi që kishin konflikte, këta s'kishin. Edhe autori nuk paraqisën të rrezikshmëris, jemi pa fjalë për këtë që ka ndodhur. Jemi tepër të shokuar nga kjo. Familje të respektuara, familje, si gjithë familjet e fshatit. Edhe fshinji i Shaqir Sinanit i cili u vra nga i vëllai tregon se familja nuk kishte probleme. Pa ka gjani është mirë, nuk dim gjë, kur e morën vesh u tronditëm jashtë masë. Nuk kanë pasur asnjëherë konflikte? Jo, fare. S'kam pasur as konflikte, asnjë gjë. Infermierja e fshatit tregon për abcnews se 80 vjeçari kishte vite që kurohej për probleme të shëndetit mendor. Xheviti që ka bër, autori që ka bër krimin, ka qenë në efektin e mjekimit, kanë qenë të kujdesshëm familjarët e mjekonin nga problemet mendore. Po mjekoi dhe nuk ishte problematik. Policia ka arritur të kapë dhe arrestoi autorin e vrasjes së dy fisht. Vëllezërit të Xhevit dhe Shaqir Sinani njihen si artist të zonës. Të dy kanë qenë pjesë e fyetarëve me grupin artistik të Gramshit. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.